Bekliyoruz ya bilmiyorum ya. Vou sacar a marreta, meti-se no arruga-se. E a costa. Chivete. Estás mal aí, eu cá vi na zona, né? Fechado. Imaginou, né? Por estar rito direito a vata, a duas, está farcista em hora de juízo. Nós põe-lhe olhos, mas põe-lhe cota. Passa em rendimento, sabe-se? Nós temos um mundo de chuvete. Për posë të me ndërhyre nga ajri. Kjo është një ndër zonat më të bukur në dit e pa prekur nga zjarët dhe sot më në fund rëzikon do në gjitëm i dërjeti për dhe sa këndalë zjarëfikësit të cilët janë lartë do në gjitëm. Kjo është terreni. Është të kotë për të ndimi që të shuhet nga dora një jetë. A për vendit fatër se cilja ka njësë në gjesë, me gjithëse u izolua është edhe një tjetër, si që duket. Ajo që për të ndua se u shuhet nga Ministeria Mbrojtjes dhe kështë fshati. Pisa këti që nuk dalohet jam të gjithë me bëjtina. Kjo është situata. Ne do dalim derina. Më në fund dolem në kodër. I raskapitur. Jakujnë flakët. Punë 100 metra. Tani dhe bashkohem me zjarëfikësit. Praktikisht nuk e di se në cilën anë janë. Besë se dhëtë jenë këtej. Në që ka dhe rrugë. Kjo është terreni. Imaginoni që farë mund të bëjnë ata pas një lodhe të tjilë në gjitje. Ta njëm duke shku të këzjarë fiksët. E kam lokalizuar vendin se këndodhet. Zjarë jakë nga mbrapa. Edhe këtu temperatura vetëm prej zjarë shkon diku të 20 gradë. Sa më tërgonë matja që bënë telefoni për mes një aplikacioni që shërben për matin e temperaturës. Ata thanë që po luftojnë me një vatër diku këtu, një vatër e re, po kam përshtypjen vjen shumë larg nga këtu, nuk janë afër fare. Këtu vlon vendi. Kjo është hera parë që unë shkoj në një aksion të tillë. Por e bëj këtë vetëm për një arsye, sepse këtu nuk janë as stokat e mia, nuk kam as një interes personal. Por e bëj vetëm për një arsye, t'u tregoj të gjithëve ju që shihni këtë video, se sa e vështirë është puna këtyre njerëzve. Unë e përjetova vetë në gjitje, unë tani po më dridhen gjunjët
ndërsa bëj zbritje tjetër për të ardhur vatrës mballë. Është raskapitse. Unë nuk e di se si ja bëjnë prejetjes. Ata do të takoj kur shkojmë. Ata kanë marrë ujë me vete. Por besoj se kanë për të gjetur të raskapitur ata. Kanë qenë dy grupe, njëri është ngjitur në orën 7 të mëngjesit. Sipër, grupi tjetër pak më vonë. Dhe pasi kanë filmuar me dronë vatrën, jam ngjitur dhe unë për të pasqyruar të plot një aksion të tillë. Tani në Zarfiksit e kemi humbë të gjitha kontaktet sepse nuk kam val telefoni. Unë jam duke frutë vatra, e zëtë një për i vatrave. Ja se si këtu në dizen vetë është temperatura mbi 50 grad. Ja, kështu është. Këtu është tymin bëcë. Nuk bëse se është këtë tymë. O, Gimo! Agimi është një nga drejtuesit e aksionit. Po, unë e kam frikën sepse do ngelin të rrethuar në zonë. Pasi, ata janë të rrethuar nga vatra zjarri kudo. Edhe unë shumë pak do futem. Sepse, është shumë rrezikshme. Këtu vetëm temperatura që krijohet nga zjarri fillon edhe synë në gjithçka është e thatë. Ja. Ndizet vetë, tani ndizet vetë për temperaturave të larta. Agim! Në është në bytës ajeri këtu. Unë dhe pak metrë do jesë. Sepse tani dhe futem një vatrë në zjarët. Është e kotë në dërhyrja nga toka. E kotë.
Ja. Kjo është situata këtij. Më në fund i kemi gjetur zjarr fiksit, i kemi para. Temperatura shumë e madhe këtu. Ja ku janë. Jam lodhur për t'i gjetur. Më në fund i gjetëm. Kam kërkuar ndihmë nga ajri deri në momentin që unë kam dalë lart, nuk ka qenë bërë një kërkesë për ndërhyrje të tillë. Ja ku janë zjarr fiksit. Si kalove? A u lodhe? Sa ku keni, si keni dalë këtu? Që më gjesa? E ko, nuk bëhet me kra. Ku janë tjerë, këti? Ja ku janë në qënë, në orën 7 më gjesit, kanë dalë këti, të gjithë, por është të komundër. A u lodhët? Punë e dështume, nuk bëhet me kraha. Shumë me kraha kene bon shqef gje, të ndit në gjatë, sot e të nditën. Ka marrë për mosët shmenurime. Po, po. Ta që ka të nëjë, vetëm shkoda zotë e fikë. Si ka luat? Mirë. A u lodhët? Si më zërë ma. Si kemen? Unë të zimë për keshi. Po ju? Vëzëm, një gollë. Po ju? Gjenë tjanë leshaj. Po ju? Se kalove, si të qujnë? Vardak që banogu. Që ufshë ishë në është gjithë? Kur keni dalë sot të? Qërë në petë, në petë në gjithë. Për një vatër zjarri, që unë e pashë se e vuri dikush. Që më gjithë? Atje, po. Jeni lodhë, shkrinjë. Lodhëm, bollë, bollë, me të në drejtë, po që aty nuk gjithë me hymë në ajerë, që s'ke... Ja, ja. Nuk ke rrugë jetër. Në nuk nga tre vatër që të më donë. Prapë se prapë ato kanë hecë para. Edhe ajo që mbyllët në fillimt, është zhvillu shumë. Po, tani po. Unë kam dalë këtu me bo publike gjithë punën që bonë ju. Se, edhe ajo që ka vu zjarën, ta dije se vegjdamit mi disorë se qarë bonë. Ju kur dilni këtu, ju s'keni takat me... Më ullë me pushu, jo të marrë shetë fikësh gjithë të zjarë. Tani po largohem nga katundi vjetër edhe me konfirmimin që pylli do digjet edhe ajo do të kryfet edhe Ministeria së ndjenë.